Të afrohet Belgini mbrenda. Po veç edhe Belgini prej mesit fushës, shkon te kjo pjesa ku është kjo problemi këtu. Po Belgini si të afrohet brenda pjesës, prindi Ngom veç pak. Kjo hiç s'ka rëndësi. A shkon ky, a shkon ai. Po, avokat, ti po thu ke qenë prezent, edhe na kena pas trenerat tonë aty prezent, përfaqësues të klubit, edhe fyrja ka pas ndaj Belginit gjatë gjithë ndeshjes. Edhe mas aktit dhunës, edhe mas aktit dhunës, edhe mas aktit dhunës, Belgini u sulmu nga gjithë tifozët që kanë qenë pranishëm aty, si nga lojtarë brenda fushës, si pi të gjithëve. Jo, nuk mundem me fol diçka që nuk kem dëshmi edhe që nuk është e vërtetë. Po faktikisht, Prej kujt është fy tash, kur thu është fy, prej kujt është fy? Është fy pi lojtarëve, është fy pi prindve tjerë. Tash mos tym brenda lojës, se edhe në lojë momentin që ka shku Belgini aty, ka sha lojtarët e Arsenalit që mund ta dëshmojnë lojtarët prezent, po kjo është pjesë e lojës. Kjo nuk du mu ky, se është pjesë mbrana fushës. Po. Jo, nuk është se këta janë U15, këta s'kan drejt absolut mu fy ndër veti. Po nëse ato vendos.